Me fillimin e muajit gusht ka nisur edhe rritja e fluksit të pushuesve në qytetin e Vlorës. Numri turistëve është rritur dhe për këtë mjafton vetëm të shikosh edhe trafikun në qytet, i cili vijon të mbetet shqetësim. Këtë vit për shkak të pandemisë, sezoni turistik në Vlorë do të mbështetet tek turizmi patriotik, ku mbizotrojnë pushuesit nga Kosova, por edhe emigrantët e kthyer për pushime. Përgjithësia sistemuar bën përshtypje që asim e janë e parë, këtë javë ka pak njerëz më shumë, po shpresojmë që në ditën e vijim do ketë akoma më shumë. Seriozisht, më shumë ti më ka pëlqyer Vlora, jam kënaqur edhe në Saron, Ksamili më kanë, andaj na ndërmi jena kanë para se më në Vlorë, në Vlorë çfarë është momentalisht është më pëlqyer më shumë. Pak më ndryshe nga vjet kishte shumë lëvizje. Kurse si vjet është më pak lëvizje. Në Vlorë tash se çdo kush i ka ato ndoshta vetit e veta, po mua më ka pëlqyer pastërtia në gjithë anët. Sektori hotelerisë në Vlorë në fillimin e muajit gusht ndodhet në kushtet e mbjetesës për shkak të pandemisë të koronavirusit. Gjatë fundjavave, prenotimet arrinë deri në 50% të kapaciteteve, ndërsa gjatë ditëve të javës, prenotimet janë në kuota minimale, afro 20%.